Ditën e djeshme, SPAK nxori 4 urdhër aresti për 4 zyrtarë të OSHEE-së, pasi akuzohen për korrupsion pasiv dhe abuzim me barazinë në tendera, pasi favorizuan një kompani italiane duke përfituar 132.000 euro. Tenderi u zhvillua në vitin 2016 dhe sipas akuzës ka qenë Albana Feraj, drejtuesja e kabinetit pranë këtij institucioni, që ka argëtuar shumën nëpërmjet një kompanie të tretë. Aktualisht, në pranga janë vënë ish drejtori I prokurimeve të OSHEE-së, Elis Bushati, Athinta Papa, Irma Derhiri, ndërsa Albana Feraj, drejtoresha e kabinetit pranë OSHEE-së, është ende në kërkim, pasi akuzohet për korrupsion pasiv, ku SPAK ka dhënë ndaj saj masën arrest me burg. Në lidhje me këtë ngjarje ka reaguar edhe kryetari I Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës, Artjom Bajramaj. Në një postim në rrjetet sociale, ai drejton tre pyetje numrit 1 të OSHEE-së, Adrian Çela. A keni qenë në dieni të kësaj procedure tenderimi? Si ka mundësi që punonjësit tuaj marrin rishfet 130.000 euro dhe ju nuk dini gjë? A është ky skandal fakti mjaftueshëm që ju të jepni dorëheqje nga drejtimi I OSHEE-së? Ndërkaq, hetimet nga SPAK për këtë çështje vijojnë.